Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se erdhët në TVM2. Jeni drejt për drejt me debatin televiziv Argument, i cili po transmetohet drejt për drejt përmes rrjetit toksor, atij satelitor dhe valëve të Radio Shkupit. Sonte në studio me mua kam mysafir liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Ali Ahmeti. Mirëmbrëma, zoti Ahmeti. Do të flasim gjëre gjatë për atë çfarë keni punuar dhe çfarë do të punoni gjatë kësaj 2019, po sigurisht përballë me analistët politik, me zotin Albert Musliu, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Emina Zemi, mirëmbrëma, zoti Zemi, mirë se erdhët. Ibrahim Mehmeti, mirëmbrëma edhe për ju, zoti Mehmeti, mirë se erdhët. 2019 ishte fillimi pra i 2019-s. Ishte një fillim i mbar, le të themi, për tani më Maqedoninë e Veriut, sepse u përmbyllën dy kapituj shumë të rëndësishëm, marrëveshja e Prespës dhe pjesa normative apo rrumbullaksimi normativ i marrëveshjes së Ohrit. Vendi tani po shkon drejt haprimit të sigurt dhe historik në NATO, në Aleancën Veriatlantike, por përveç kësaj sigurisht që vendi tani e tutje ka sfida të tjera me të cilat duhet politik bërja e vendit të ballafaqohet. Brukseli kërkon reforma, vendi përgatitet për zgjedhje presidenciale me kërkesa për kandidat konsensual dhe kandidatura partijake pothuajse nga të gjitha partitë. Do të flasim ashtu siç thash zoti Ahmeti gjëre gjatë për atë se çfarë keni punuar dhe çfarë ju pret, cilat sfida janë në këtë fillim vit, në këtë 6 mujor. Do të filloja me marrëveshjen e Prespës, një nga kapitujt të cilën e përmbyllët me sukses. Tani vendi po hapron drejt Aleancës së Veriatlantikut. Reagimet e ndërkombëtarëve janë tepër pozitive, sepse procesi nuk ka aktin pas, pra është i sigurt. Prej nesër, data 6 shkurt, edhe zoti Stoltenberg e tha që Maqedonia e Veriut tashmë do të fillon të shkruan historinë e saj. Por t'i kthehemi planit të brendshëm. Sa marrëveshja e Prespës mund të hasë në ngecje në implementimin, sepse do të fillon edhe këtu të implementohet me ndryshimin e tabelave të institucioneve dhe gjithë shka që e parashikon marrëveshja? Tani, marrëveshja e Prespës ka obligime dhe ndërkombëtare. Nuk është një marrëveshje nënshkruar dhe pa përgjegjësi prej palëve. Po sigurisht janë parashikuar ato mekanizmat e mbrojtjes në planin e jashtëm. Sigurisht në marrëveshje është i përshkruar çdo detaj. Kur do të votohet në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, kur do të votohet në Parlamentin e Republikës së Greqisë, kur autoritetet e Shkupit njoftojnë palën e Athinës se marrëveshja është ratifikuar në parlamentin e Maqedonisë. Gjithashtu pala greke njofton organizatën e kombeve të bashkuara që edhe pala greke ka ratifikuar marrëveshjen në parlamentin grek dhe ja që nesër ratifikohet edhe protokolli për antarësim të Maqedonisë në NATO nga ambasador të vendeve të antare. Kështu që marrëveshja është e dakorduar nga palët, ka zëra tani për politika, për influenca të ideologjive apo ideve apo politikave që nuk përkojnë me filozofin ton, me përcaktimin ton properëndimor, se gjëja se kjo marrëveshje është imponuar palëve si palës së Shkupit ashtu edhe Athinës dhe kryesisht ta zëra vinë nga Moskva dhe aleatët e vet, sigurisht ne nuk kemi qenë as që edhe jashtë rrjedhave, sigurisht ndikime ka patur të huaja që kjo marrëveshje edhe të dështoj përmes eksponentëve të ndryshëm, përmes
se them tash edhe gazetave dhe shoqërisë civile e cila është e organizuar prej qarqeve që nuk përkojnë me filozofinë dhe përcaktimin partive që kanë legitimitet në këtë vend për të quar proceset madhore për para dhe për të antarësuar vendi në NATO dhe në bashkimin e Europian, por sigurisht ato dështuan në përpjekjet e tyre dhe përjetuan një dëshpërim dhe sigurisht që këto projekte madhore gjetën përkrahjen e shumicës, e palve që kanë legitimitetin në këtë vënd, e keqarë dhe po e them që nuk më pëlqen qëndrimet e opozitës, ma të madhe këtu, e cila ka reaguar jo në mënyrë adekuate, sepse këto zgjidhjet që janë bërë, qoftë marrveshja e Prespës, qoftë ligji mbi përdorimin e gjuhëve, nuk fiton vetëm pala që është në pushtet, por fiton e tërë Republika e Maqedonisë, fitojnë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, fiton edhe opozita në Republikën e Maqedonisë, sepse janë probleme të cilat po kërkojnë zgjidhje, po mos themi që edhe ka patur zvarritje, tash sa vite, sidomos marrëveshja me palën greke 10 vitet e fundit, mënyrën më intenzive është punuar për të gjetur një zgjidhje dhe për të arritur një dakordim për ta mbyllur këtë problem dhe që të mos pengohemi ne në drejtim të ndarësimit të vendit NATO edhe në bashkimin evropian, po gjithashtu edhe ligji për përdorimin e gjuhës. Ne e vërteta është që kemi patur dallime më herët edhe me LSDM, kemi patur dallime edhe me VMRO-n dhe ka qenë një hap i cili duheshte bërë, por për të bërë ai hap duheshte guxim që të përmbyllet edhe kapitulli i fundit i marrëveshjes së Ohrit lidhur me përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe. Ato dallime për ne nuk ishën përmbajtësore, sepse mënyra interpretimit që bën është e lidhur me marrëveshjen e Ohrit, ne kishëm dallime të mëdha. Do të thotë, pala maqedone u barikadua në atë drejtim që gjuha shqipe nuk mund të jetë gjuhë zyrtare në nivel republike, për arsye se ajo është zyrtare, po është në nivel lokal, por kjo asesi nuk qëndronte, sepse në marrëveshje të Ohrit decida është gjuhën të cilin e flasin mbi 20%, gjithashtu është gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë, po jo në komunë të Republikës së Maqedonisë. Kur thatë se jeni brengosur, keni shpreh brengosje për ato veprimet e opozitës maqedonase tani, sepse është paralajmëruar edhe nga qeveria, që paralelisht edhe ligji për gjuhët, edhe marrëveshja e Prespës pa pra riemërimi i emrave të institucioneve do të rrjedhin në mënyrë paralele që të dyja konform ligjit për përdorimin e gjuhëve. Dhe tani këtu unë këtë pjesë, a keni mekanizma mbrojtës që gjithçka të shkon në rregull? A mund të hasen pengesa? Ku mund të hasen më së shumti pengesa? Mendon për marrëveshjen e Prespës apo të dyja marrëveshjet që të dyja marrëveshje do paralel të dyja marrëveshje të paralajmëruar nga ana e qeverisë. Që mos të bëhet dy herë punë, pra të riemërohen edhe në gjuhën shqipe institucionet. Që të dyja marrëveshjet kanë karakter ndërkombëtar. Do thotë edhe Prespës edhe Ohrit, edhe njërën edhe tjetrën. Në thot, ato forca ndërkombëtare që qëndrojnë pas marrëveshjes së Ohrit, qëndrojnë edhe pas marrëveshjes së Prespës. Me një dallim që pas marrëveshjes së Prespës qëndron organizata e kombeve të bashkuara, që në atë organizatë dihet që janë forcat politikë bërëse në
Po edhe mbas marrëveshjes së Ohrit, është dokument i nënshkruar ndërkombëtarisht, zoti Ameti. Sigurisht, obligim ka marrëveshja dhe marrëveshja duhet të respektohet e prespës, sepse është mjaft në detaje dhe deri tash është respektuar me përpikmëri nga palët. Dhe ky ka qenë problemi kryesor, një vështër, problemi kryesor është i kaluar. Më thot, ka patur vështërsi për të ratifikuar marrëveshjen në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, nuk ka qenë i lehtë arritja e të bërit 2/3 të deputetëve, të përfaqësuesve. Nuk ka qenë i lehtë as në Parlamentin e Greqisë, sepse ju e keni parë që ka patur një varkë protestash, mirë të organizuara nga opozita e Greqisë. Tu duhet parë, pavarësisht që më them që jom i zhgënjur me opozitën këtu në vendin tonë, edhe pse ato kanë mund të bëjnë shumë a shumë telashe, shumë a shumë probleme, të blokojnë rrugë. Një gjë e tillë nuk kam dhënë, unë e marr për pozitive në këtë drejtim. Mirë po ka pengesa tjera që bëjnë, ose ka prononcime të tjera që bëjnë. Për shembull, që ndëgjova pak më parë, që do e kontestojnë marrëveshjen e prespës VMR-ja. Një problem, një çështje, një marrëveshje ndërkombëtare nuk mund të kontestohet dhe nuk mund të pranohet nga asnjë forcë politike, apo nga komuniteti ndërkombëtar. Marrëveshje ndërkombëtare janë obligative, pavarësisht a mund të ndryshohen në qeveri. Ke, ku me disa marrëveshje ndërkombëtare që nuk mund të pajtohen kombet, apo si janë pajtuar opozitat e kohës, qoftë në Gjermani, Francë, apo Britani, dhe ka dhënë premtime që po që se vi unë në pushtet dhe do bëj këtë ndryshim apo ndryshim, në marrëveshje ndërkombëtare nuk ka lojra dhe nuk ka ndryshime dhe janë obligative dhe për këtë duhet të jenë të vetëdijshëm që të gjitha forcat politike në vend. Nuk ndryshohet as marrëveshja e prespës, as marrëveshja e Ohrit. Unë kam edhe shumë pyetje të tjera për t'ju parashtruar zoti Ameti, po do doja pak t'ju ja fjalën edhe analistëve, nëse keni diçka në këtë drejtim, zoti Albert, zoti Emin, zoti Ibrahim, pyesni. Shtash, fillimisht duhet njerë të urojat për kushtimin, durimin, derisa u arrit ke marrëveshje prespës. Unë e di se edhe në periudën kur kishte një farë anashkalimi të bisedave me Greqinë, kishte iniciativa prej për të flasë për qeverinë e kalume, kur kishte ju vizita, ministra tuja, ashtu me radhë, që të mbahet një farë tempoje në atë proces, edhe realisht është për të përshëndet, se nuk është punë e vogël. Nuk ishte punë e vogël bindet edhe opinioni këtu, a ishte shumë më punë e madhe bindet opinioni në Greqi, që të shtyën të dy palët, të përmbyllin një marveshtje e cila, spaku për ne ishte historike, a për ato ishte, më thonë, gjithë guximi dhe ajo energia duhet të targjohet që të bindet ajo opinion se duhet përkryet edhe pra duhet të urohet edhe për marveshtjen me Bugarin, edhe me ato marveshtje cilë të përmbyllin me Kosovën, unë nuk e di pse në Maqedoni shumë pak ku bisedu, sa ishte filimi i përmbylljes të marrëdhënieve të mira fqinësore. Mendoj se qeveria filloi me Kosovën, kaloi me përmbylljen e marrëveshjes me Bugarinë edhe me marrëveshjen e Prespës, edhe ajo është për të përshëndet. Ne gjithë qytetarë kemi pak një ndjenjë të idhët te ne për shkak të procesit, pa është proces numrash, ai duhet të përmbyllet ashtu. Ashtu që për atë duhet gjithë lavdatat, realisht, se ajo e zhbllokoi Maqedoninë para një ambisi ku ne gjendeshim. Unë jam prej atyre që besoj se Maqedonia nëse nuk e kishte përmbyllur marrëveshjen me Prespës, do të mirë të një kahje e cilë nuk du të përqenda asë një qëtarit, ma që nuk du të ashtë të bëjë dramatike. Du të këthejmë të marrëveshje Ohrit, thamë se kjo pjesa normative, jo e Ohrit, kjo pjesa normative unë përmbyll, kam dy pyetje, një pjesë serioze marrëveshje së Ohrit është decentralizimi, unë mendoj se aty ka nevoj edhe për punë normative, ka nevoj që një pjesë autoritetit pushtetit qendror të transferohet pushteteve lokale. Ju, unë e di se BDI-ja ka insistuar në atë
por a keni tash atmosferë më të mirë edhe në koalicionin qeveritar që ajo punë vazhdoi. Edhe dyta më intereson për ligjin i cili e rregullon përfaqësimin adekuat. Maqedonia para 2 ose 3 vjet nuk e di kur e pru një ligj i cili është goxha kompleks, por është goxha preciz në sigurimin në fat pak më të shkurt të atij përfaqësimit adekuat i cili ne e dim se numrat në përgjithësi janë të mira, po kemi institucione që për shembull sekretari i Republikës, disa shërbime sekrete, disa shërbime sigurie, të cilat nuk e kanë atë përfaqësimin adekuat. A do të insistohet në implementimin e përpikta të ligji, se ai ligj me lidhjen e ti me bugjetin dhe finansimin e ministrive e siguron atë përfaqësim adekuat për një periudhë shumë më të shkurt, nga se tash kemi do ideja për reforma edhe në administratë. Si planifikoni ti, si të më, mos jenë kolizion këto dy zgjedhje. Ky ligj është i mirë, unë e di atë ligjin, cili regulon përfaqësimin e drejtë komuniteteve në administratë. Të të balanser. Po, jo, jo, është i mirë, po, shofta që ka iniciativa të reja për reforma dhe administratë, a jeni vigilent që mos lejohet që ai balans i cili sigurohet në përmjet ati ligji, mos disbalancohet me këto iniciativa të reja për reforma në administratë. Se ne, po se po na duhet administrat ma efektive, ma produktive, po na duhet administrat gjithsesi me përfaqësim adekuat të gjithë komunitet. Shme, sa i takon të një përfaqësimi të drejt, është sigurua i liqë. Po, është liqë. Mirë po, jashtë matjeve, balanseri, si që uhet, kam betur qështja e Ministrisë Mbrojtjes edhe Ministria e Punëve të Brendshme. O tu ka patur një debat goxha të fort, ku kanë asistu edhe përfaqësues nga komuniteti ndërkombëtar, ose të digasterit, si të ushtrive, ashtu edhe të nga Ministrisë e Punëve të Brendshme, dhe nuk kemi arrit një dakord që balanseri të aplikohet edhe për ushtri, edhe për Ministri të Punëve të Mbrendshme, për arsye të sensibiliteti që kanë këta dy ndjeshmërisë, këta dy institucione. Por ne me gjithatë ne insistojmë që këtë çështje përsëri të rregullohet dhe të me ligj, dhe të mos metet në kuadër të marrëveshjeve të marrëveshjeve reciproke. Dhe mendoj që zgjidhje do gjem edhe për këto dy digastër të rëndësishëm për ne. E keni hapur këtë temë me partnerin e koalicionit? Po, po. Keni biseduar? Sigurisht është biseduar dhe shve. Ku ka vullnet ka edhe shtek. Më thotë, nuk është pashtek kjo çështje. Kini, qka, se kini? Po mirë, tash me si fillon me tema dhe marveshin e prespës, ose të zhvillimet e fundit që lidhen me marveshin e prespës, dhe është si derivati asaj janë tash edhe ligji i gjuve, dhe ta shpritën edhe procedurat tjera. Në mendoj që pozita e një lideri politik shqiptar në këtë proces ka qenë mjaftin delikuar, për arsye se perceptimi publik ka qenë i dyzuar. Me njëra anë, kemi pas opinionin publik Maqedona, si cili i ka pas rezervat e veta, në anën tjetër, opinioni publik shqiptar ka qenë konstruktiv, ka qenë mbështetës, por gjithmonë me atë pritjen që vetë krerët e bashkimit demokratik për integrim, vetë lideri, vetë leadershipi i kësaj partije, më thonë, kanë lënë të kuptohet se të mbyllët një proces, kur ky që ka qenë një proces mjaft i rëndësishëm, i cili jo vetëm Maqedonisë, por dhe rajonit i siguron stabilitet dhe ja hap rrugën për ato që po flasim për eurointegrimin dhe kështu me radhe. Ajo që po më intereson mua, tani zoti Ahmeti, është
se në gjithë këtë rrugëtim të ujin, sepse ju si partner apo si pjesë marrës i këtij procesi, më thonë keni qenë mjaft një rol mjaft transition keni luajt, sepse keni madje më transition se vetë LSDM-ja dëtosha, sepse LSDM-ja e ka marrë stafetën e këtij procesi tani, kurse një parti si që është BDI-ja shumë më herët e involvuar në këtë proces dhe nga një herë dhe sikur fitohet për shtypja dhe lindë dhe pyetja se si arrin me mbajt këtë ritëm të këti procesi. Dhe ajo që mu më interesan është se sigurisht që ky konstruktivitet i uj e ka dhe kostën e vetë në antarësi, në opinionit shqiptarë, të cilët sikur presin tani më tepër pas kësaj, sepse ne jemi dëshmitarë që asgjë s'ka mund të bëhet, ja edhe ligji i gjuhëve, për shembull, nuk ka mund të krijohet në një ambient tjetër politik, por ka qenë dash të sjellet kjo marrëveshje e presë, dhe të krijohet kushtet për të implementuar, edhe pse ligji është më herët. Por u bë ajo që u bë. Dhe ajo që më intereson është se sa, të them figurativisht, sa keni lënë rezervë, karburant për ato temat tona, zhvillimit ekonomik, zhvillimit rajonal, social, të cilat njerëzit me shumë kureshtje presin, sidomos do të kemi parasysh edhe kontekstin edhe social, të ikjes e njerëzve, sepse me njën kemi një proces shumë pozitiv politik, për nërën tjetër kemi fatkesisht edhe një proces të ikjes e njerëzve, dhe si parti politike, njerëzit me të drejtë presin që BDI-ja të demonstron tani edhe një fuqi, një potencë të imponimit temave më të prekshme, edhe ekonomike, edhe sociale, edhe kulturore, edhe kështu me radhë. Me plot të drejtë e ngrit një si çështje, a shumë e rëndësi, jo vetëm si parti politike. Tani, pa ka rëndësi, a fiton, a s'fiton partia që përfaqësoj unë. Me rëndësi është cilat do jenë temat, cili do jetë angazhimi tani që na pret, pas përmbylljes së tyre kapitujve kaq të rëndësishëm që kam pas të bojnë me fatet e tona. Të dështon të marveshja e prespës, dhe ishte vetëvrasje. A ka kjeq, a ka dënim matë më sësa të bësh vetëvrasje? Në qofë se dështonim në menagjim të marveshjes paqësore të Ohrit, po ashtu du ishte vetëvrasje për këtë vënd. Marveshja e Ohrit ka prodhu stabilitet, marveshja e Ohrit ka prodhu shpresa që do të mbyllet një ditë i tërë procesi. Dhe marveshja e Ohrit ka qenë e lidhur ngushësisht me zidhjen edhe të qështjes së emrit. Sepse vetë për mbyllja e marveshjes së Ohrit, për sëri nuk do realizohështë i tërë projekti, i tërë filozofia, drejt antarësimit në BE, në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Marveshja e Ohrit e qoj të dyrët e NATO-s, e futin në koridorin e parë, ta quajmë, por se futë do të në zyra, sepse duheshtë të zidhet qështje me emë. Kontestin me emë. Po, shu që këto zhvillime kanë qenë shumë që kanë marë energji. Mos them që edhe me marveshje me Bulgarin, edhe ajo kanë marë energji të mjaftë nga energji të tonë. Pash, realisht, ne na dashtë si bashkim demokratik që kemi participu, kemi bashkëqeveris, që të majmë kontakte, të majmë kontinuitet, edhe me palën greke, edhe me palën bulgare, njësër vizita që janë bërë,
nga ministrat të mbrojtjes, nga zëvendës kryeministra për eurointegrime, nga unë janë bërë në Sofia, në Athinë, disa vizita, disa takime me personalitete, për të dhënë porositë e komunitetit ndërkombëtar, që ka shpresa për një ditë të marë, për një ditë që e presim të gjithë. Dhe tash, ne do të ndërtojmë politikat, se si ta përmirësojmë jetën standardin jetësor. Po jo vetëm në fushën investimeve dhe të ekonomisë, ku jemi me sundimin e ligjit, ku jemi me luftën kundër krimit dhe korrupsionit, ku jemi me pastërtinë e figurave që kanë drejtuar dhe drejtojnë. Nëse këto kërkesa janë standard europian, mbi të gjitha, këto janë standard që ne vetë duhet të angazhohemi dhe të vendosim, sepse kështu mund të dhe të përparojmë. Nëse nuk jemi të suksesshëm në sundim të ligjit, nëse ne nuk jemi të suksesshëm në luftë kundër krimit, korrupsionit, krimit organizu, do kesh vështërsi në përparim edhe në ekonomi, se ka pasoja. Në thot, investitori, qoftë vendor, qoftë jashtëm, në radhë të parë kërkon sundim të ligjit, të funksionoj shteti... A funksionon, zotë Jameti, sundimi i ligjit, drejtësia? Pasja u arrit, le të themi, po drejtësia? Sepse kone e fundit, pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese, në opinion, besimin ndaj gjithësorit, sikur është i zbehur. Shpe, krahasuar me disa vende përsëri këtu tek na funksionon më mirë. Po kjo nuk na bën neve të jemi të harreshëm se jemi më mirë se në një vend tjetër. Në drejtim të reformave në gjyqësi ka shumë punë. Në drejtim të vendosjes së shtetit të mirëfillt ligjor, ka shumë punë, jo vetëm të institucionit, po edhe të vetë të qytetarëve, të shoqërisë civile, të mediumeve. Unë për shembull dëgjoj raste nga më të ndryshme tash, edhe shoqëria civile, edhe mediat, edhe partitë politike, të gjithë janë bërë prokurorë, të gjithë akuzojnë për hajni, për pislloqe, dhe asni nuk shkon të denoncojnë prokurori. Pa e marrë rastin e fundit, për shembull, del me pa përgjegjësi ministra dhe thot janë humbur 19 milion euro në fondin pensional, dhe tash unë e kuptoj një porosi që kjo është një luft si ta quaj speciale kundër Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse kanë rastis drejtorët të jenë Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe unë e marrë si një luft speciale kundër Bashkimit Demokratik. Shko ka prokurori, që ju 19 milion e euro. Dhe tani, delë sotot është një gabim teknik, po për një gabim teknik, po më paguaj kosto politike, dhe nuk është puna që e paguaj unë, po ti po fyën, po poshtron, bi 100.000 votus të Bashkimit Demokratik për Integrim. Nuk është qështja që e thjesht. Aja, për shumë, edhe shoqëria civile, shoqëria civile, mediume, të gjithë kemi përgjësi, normal që bardhë, ma të më dhe jemë partit politika, ata kërkojnë legitimitetin të qytetarët. A dhe të ngrisni si subjekt politik ndo një iniciativ, ndaj, si qëtoni ju, shpikjes që ka bërë, gabimin teknik pastaj që ka thonë ministria e politikës sociale. Kemi rënë atë shumë në sy sa që e shoh një analist Maqedonas, thotë mos e prekni shënë BDI-n, se të qonë në gjyqë të qonë. Me 10 lëndë i kemi quar në për gjukata për shpifje.
Dhe tani, sot shof një analizë kishë bërë, nuk i njofë edhe shumë të analizë, thotë mos e prek një shumë BDI-në sa të qënë gjyqë. E kishte fjallën për të 90 milion të fondit të pensionat. Shifni, unë edhe njëherë po u drejtoam, qytetarëve, pa dallim, a janë shqiptarë Maqedonës, unë kam kërkuar të hapet hetim. Nga 2002, deri më ditën e sotme, për të gjithë funksionarët e Bashkimit Demokratik për Integrim, nivel qëndror dhe lokal, fillon nga Ali Ahmeti që jom këtu para jush. Para mund për ditë tani nuk mund të rrinë me di u me them, nuk e kam bërë këtë, nuk e kam bërë këtë. A ke fakte, nëse dikush fillon nga unë, kam bërë, kam keqëpërdor ligjin, kam keqëpërdor besimin e qytetarëve, shkon në rrugë institucionale, në prokurori, e kam kërkuar dhe kam njoftuar të gjithë diplomatët ndërkombëtarë për fatësitë që janë në Republikën e Maqedonisë. Me këtë vendim të Bashkimit Demokratik për Integrim, kam njoftuar Bruxellin, rrugë zyrtare, kam njoftuar Washingtonin, rrugë zyrtare, të gjitha kancelaritë e Evropës me rrugë zyrtare, kam njoftuar, ky është vendimi i Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse më është ngrit edhe nga diplomatë të huaj, po që a thuni ju se flitet që jeni të korruptuar, ora, nëse dikush ka një fakt, urnoni në prokurori, urnoni në institucione, dhe unë nuk jap as të rehim për as një funksional nëse ka bërë shkelje dhe ka kishpërdor pozitën. Kam kërkuar për prokurorin speciali, rrug institucionale i kam bërë unë këto. Kam kërkuar për prokurorit të përgjishëm ditën që është votuar, prokurori i përgjishëm i Republikës, jam ullë në kabinetin e Talat Gjaferit. Kam thonë, kërkesa ime është kjo, po të votoj, po të hapish hetim për mua. A ka ardhë në i qytetarë, thot, hap jetim për mua, ta jap votën, për hap jetim për mua, se s'mund të bohem unë, tani, për shdo ditë të qëndroj në mediume, në televizionë, se se kam bërë, kise kam bërë. Ku e di unë? Dhe ka mundësi që dikush edhe ka keq përdorë besimin në Bashkimin Demokratik për Integrim. Dhe është ndihme madhe për Bashkimin Demokratik, për Republikën e Maqedonisë, për qytetarët, për shqiptarët, ta denoncojmë të keqen. Zotja Meti, këtu përmendët dhe prokurorin speciale. Tani, Gjykata Supreme e solli një vendim, ju e dini se ajo mori vendim që prokuroria speciale nuk ka të drejtë më të vazhdoj me materialet e përgjuara apo bombat politike, mbas mandatit me të cilin e pati dhe i skadoj. Kështu që filluan edhe tezat të ndryshme në opinion të qarkullojnë se ja me ndërprerjen e punës të prokurorisë speciale amnestohet Ali Ahmeti, funksionarët e BDI-s, për disa hetimet të cilët ingriti veçmo prokuroria speciale për disa funksionarët. Çfarë do bëni, çfarë si do inicioni për të vazhduar punën prokuroria speciale, do mbesin ato bomba në historinë politike që funksionarët e tjerë të qeverive të ardhshme të mos përsërisin më të njëjtën, apo do të kthehen sërish në prokurorinë e përgjithshme publike? Cili është fati i prokurorisë speciale me një fjalë? Nëse kam ndëgjuar tash kote fundit edhe legjendat se unë pas kesh një marveshje me Katica Janevën, prokurorën speciale, për ndryshim të për të rëhekje të lëndët. Pa them shtu, si njëri, mësë më fudhë në politikë. Mësë nga troni këtë punë e politikën. Pa e them si njëri. Po të kishtë e diçka në të përgjime, nga 17.000 fajlet të përpunuara që jonë për mu, mua më ka përgju shteti. Unë kam kërku dosjen këtu në Republikën e Maqedonisë. Unë jam njëri pa dosjen këtë dhëmpë. Me arsye se dosja ime që jenë kanë Beogradë. Dhe të kishte lëmë të tila, kompromituese për mu, po lëmë i mërë këto punë, po e kishte marrë vesh Zhemin Zhibau për 30 sekunda, e jo mo qendrat tjera ndërkombëtare të vendosjes, ore nuk ka
se kanë kërkuar me lupë të gjojnë diçka, po nuk ka, dhe unë u them publikoni të gjitha, edhe bisedat private, a ka pas njëri që ka dalë, thot, edhe bisedat private, i zbuloni, që kam folë me fmite mi, me gruan, me nanën, me vlezrit, publikoni, nuk ka, dhe vendimi, i gjykatës supreme është vendim që nuk mund kontestohet dhe nuk ka praktika që është kontestuar vendimi i gjykatës supreme. Por jo që unë kam dikuar ose jam takuar nga Katica, me Katica Janevën. Marveshja e Shkupit, marveshja e Përzhinës që quhet sa, është bërë, nuk është bërë në Përzhinë, është bërë në Shkup, por ja që ka hyrë si marveshja e Përzhinës, ka obligimet e veta, ka afatet e veta që duhet të respektohet, dhe Gjykata Supreme ka pruar një vendim konform marveshjes dhe ligjit që është miratuar në Parlamentin e Maqedonisë gjatë themelimit të prokurorisë speciale. Kjo prokurori mandatin e ka pas 18 muaj të hapë lënë. Mbrenda 18 muajve ka hapur, ka përpunuar të tjerat mbyllen. Do thotë, marrveshja dhe ligji është decid, i shpjegon deri kur është afati, 4 vjet apo 5 vjet mandat ka prokurorias speciale. 18 muaj për të publikuar, për të ngritur iniciativë. Për të ngritur iniciativë. Hetimore. Dhe, tani sigurisht a nevojitet një marveshje politike, një vullnet politik për të bërë një zgjidhje juridike, sepse gjithmonë politika fshihet mbas drejtësisë dhe e kundërta. Unë jam para për të respektu marveshja. Unë jam para për të respektu marveshja, për të respektu. Do thotë ke ligj, ose do të ndryshësh ligjin. Do të marrësh iniciativë për ndryshim të ligjit. Këtë çështje, sa herë që i duhet dikujt, edhe hapet dhe bëhet temë politike. Dhe u bëhet temë politike, se gjoja se marveshe me mu, Katica Janeva ka bërë këtë, apo ka bërë atë. Se gjoja se do të unë një marvesh, të hiqen lëndë për mua, Bujar Osmanin, që s'ka të bëj me një marveshe të tilë, në qofë se ka fakte, pa dal jashtë kornizave të ligjore. Atëherë unë po shkojmë prokurorisë speciale, e thamë, pavarësisht ligjit, lëndën time, dhe të Bujar Osmanit, vazhdoni hetimin. Po, jo të na mani gurë në qafë për qëllime politike dhe për shantaje, se ne kemi një lëndë edhe e bërë e kështu, bërë e ashtu. Hape hetim dhe mbyllë hetimin. Alba. Kjo është e fundi që mund ta bëjmë. Po, zot Ibrahimse, ju mbet a borç. S'ka problem, po, dhe shë ndërlidhe në këtë që tha paraprakisht, shka ne jemi shoqëri në ndërtim, nësa nuk jemi shoqëri e cila ka ndërtu instrumente, mekanizma që ti qartësoj punët, po, gjithë kohën bëjmë eksperimente, dhe një për këtyre eksperimenteve që aktualisht unë e shofë në skenën tonë është të shahet dhe të kritikohet gjithë shka që është del paranesh. Këte e lidhje me marveshën e prespës dhe po edhe me ligjin për gjuhët. Si pas me e, këto janë suksese shumë të mëdhaja. Di se njerëzit ta gjithë thonë, ja, kjo saj ka farë interesi, që së është aspak relevante, po mëndoj se për ne si shtetë, për edhe për shqiptarët. Unë vashë në studio shihem me ty. Edhe me Eminin në studio. Edhe në për takime me ndërkomtarë. Ndërkomtarë. E di, po, kjo është ajë që dëshë të athenë, dhe me thënë. Kuptohet se ne, unë kam punu si gazetare Emini, edhe këto regullet e gazetarisë përëndimore thonë se du t'jesh kritike, kështë më radhe kështë më radhe. Kjo është këtë në regullë.
Mirë, po kjo nuk thotë se sharja është gazetari ose kërkimi i vërtetës. Dhe ne duke mundu të jemi sa më interesant për opinionin, nuk flasë vetëm për gazetar, po edhe për këto media sociale, që dhe jam bo njësoj të në ndikim në krimin opinionit. Dhe kriot një atmosferë këtë e kundën nga e që unë dhe të kësha pritë. Se për mu, kjo është një moment që duhet festohet. Dhe me thonë, marveshje e prespës dhe ratifikimi marveshjes në parlamentin e Greqisë është një ngjarje jashtëzakonshme. Dhe vërtet është, do të kësha krasu me, kujdi, me pavarësinë e Kosovës për këtë ngjarje më të reja, edhe pse nuk është ndoshta ngjarje aq e madhe, po është një ngjarje cilë i qëri rrugët për integrimin e Maqedonisë në institucionet ndërkombëtare dhe për normalizimin e rajonit, jo vetëm për integrimin ndërkombëtare. Dhe në këtë kontekst, mendoj se më e rëndësishme tani për ne të bisedojmë se çka duhet ne si shoqëri të bëjmë që këto dy momente, për mua këto janë transmetuar, gjuha dhe integrimi në Bashkimin Evropian. Kuptohet se për opinionin e Maqedonisë kjo tingëllon vetjake, egoiste, se ne kujdesemi për gjuhën dhe për te, mirë po mendoj se pa barazin e plot për barazin në ndjenjë spaku, sa e ndjenjë barazin për shtetin, mendoj se me implementimin e ligjit për gjuhët, shqiptarët ndjenjë, do të ndjenjë Maqedoninë të mështë i shtetin e vetë. Edhe për pare kemi ndje, po nuk kemi ndje mirë. Tani ndje me ndojë më mirë. Edhe kjo e kam thënë edhe në forume tjera se implementimi i gjithë për gjuhët është në dobi edhe të Maqedona, komunitetit Maqedonas dhe të shtetit të Maqedonisë. Sigurisht, por këtë drejtim është me rëndësi ta dim se kur do t'i ndjejmë edhe ne si qytetar frytat e dy gjuhësisë. Po jo, vetëm frytat e dy gjuhësisë mendoj se janë pak më e thjeshtë për mua. Për mu, në këtë moment, dhe kjo ishte pyetja ime në fakt, është me hapin e rrugës për integrim euroatlantike, ne shohim se pjesa Maqedonisë e qeverisë, ose LSDM-ja, ta themi si bartës e qeverisë, ka bë punë cila nuk duket atë shumë në opinion, në publik, mirë po, është punë që shifet për ata që i përcenjë të ngjarje, në kuptimin asaj që asa shqiptarët si komunitet dhe si përfaqësim politik janë të përgatitur që t'i përcjellin të procese. Tani do të filloj bisedimet me NATO-n, bisedimet me Bashkimin Evropian. Dhe paralisht me këtë shkon edhe implementimi i gjuhës. Dhe për mu kjo është një moment shumë i rëndësishëm, sepse duhet në të njëjtën kohë për ne si komunitet, dy procese, dhe me thonë, edhe këto janë të nëllidhënë, sepse nëse tani ne si shqiptar arrim që gjuhën Shqipe ta promovojmë në këtë proces, jo vetëm për mbrenda, për edhe si pjesë e procesit të eurointegrimive, sepse edhe kjo është një prej pytjive që da shtrua shumë në pion, sa parti shqiptare edhe ju si pushtet mendoni në këtë drejtim, dhe sa keni komunikim me shoqërinë civile, kur them shoqërinë civile nuk mendoj për OJQ-t, po mendoj për shoqërinë civile, njerëz që nuk janë pjesë e partisë tuaj, po janë njerëz të cilët mund të kyçën ose ju mund të kyçni ose t'i afroni në këtë proces, që me kontributin e tyre ta bëjnë këtë proces më të suksesshëm, që të mos mbetet vetëm se partia shqiptare ose BDI-ja në këtë rast vetëm ka qenë nënshkruese nëpërmjet zëvendës kryeministit të këtyre të eurointegrim, po se edhe është pjesë aktive e këtyre procese. A keni njërës, a punoni në drejtim, dhe qka mund të presin, edhe gjëra të reja, të cilët janë, ndoshta, edhe më mirë këptojnë këtë sende. Tani në vëndin tonë duhet rritet kujdesi në drejtim të përfaqësimit. Ne duhet të kemi përfaqësues cilësor si në NATO që do të zhvillohen bisedimet, po shumë më rëndësishme është në Bashkimin Evropian se do të jetë një proces i gjatë
duhet me njerëz që njohin zhvillimet, njohin standardet. Më thot, duhet të futemi me cilësi shumë më dha, shumë me vlera. Mendoj që bujari deri tash, më thot, është përpjek të menagjoj, mirë po, fronti ka qenë shumë i fort, shumë i zgjeruar. Dhe tash më po të koncentrohemi vetëm për bashkimin e Europian. Kapitulli për NATO, me ekspert të fushave, më thot, do vazhdojnë, ekspert të NATO sion mërëna ushtëris në Republikën e Macedonisë, marrin pjesë në për stërvitje, në për këto aksionet ndërkombëtare si në Afganistan, Bosën e vendet tjera. Misionet paqësore. Por për në Bashkimin Evropian na duhet vërtet njerëz të kualifikuar, njerëz të përgatitur në drejtim të përmbushjes së standardeve dhe njerëz të cilët dinë ta bëjnë punën. Sa i takon ligjit për gjuhën, atë sot shpallet konkursi për drejtues, drejtor të agjencionit, dhe që do ngritën dy institucione shumë të rëndësishme për zbatimin e ligjit të gjuhës, në tjetë agjensioni dhe inspektorati. Njëri kontrolon përdorimin në institucione, në thotë gjdo institucion do jetë në shënjestër se si e përdor, si aplikon gjuhën në përgatitjen e formularëve të ndryshëm, dhe tjetëri, në thotë, në kontrolin e ligjit sa zbatohet përdorimi, a zbatohet ligjin përdorim. Ne kemi bërë një sukses jashtëzakonshëm. Gjuha shqipe në Republikën e Maqedonisë, jemi i vetmi që e mbrojmë me ligj. As Shqipëria ka ligj për mbrojtjen e gjuhës, as Kosova. Në Maqedoni ka ligj për përdorimin e gjuhës shqipe. Edhe inspektorat që e mbron. Edhe inspektorat që e mbron. Nuk mundet, për shembull, në televizionin publik, me dalë, me folë si në kërqofë, se si në të tohë. Më thotë, inspektoratis ka përgjegjësi të mëdha, si dhe agjensioni, për lektor, për drejtshkrimin e gjuhës, për dorimin e gjuhës. Dhe sot është shpallë konkursi, 10 ditë është konkursi, sigurisht, ajo që do jetë ma i miri, ajo do zgjidhet, nuk bëhet zgjedhje sekrete se interne. Për mua, i nderuar Ibrahim, më rëndësi është që të funksionoj ashtu si duhet përdorimi i gjuhës shqipe në këtë vend. Sepse edhe kemi sakrifikuar, edhe kemi mund kemi thonë, edhe ta kultivojmë, ta ruajmë, ta përparuajmë. Më thotë, mos kërkojmë përgjegjësi për tjerëve. Dy institucione po ngritet, njëri të zbatoj ligjin dhe tjetri të kontrolloj se si po përdoret gjuha. Dhe sigurisht ka edhe gjoba. Po, këtu është interesant, për cilë edhe reagime. Pa i frigojnë komunitetin Macedonas, bashkë të darë ta. Dhe të jonë që ditur, dhe thot, kër i dëgjoja njerëzit e rëndom, më thoshtë, si ta mësuj unë gjuhën ta një, kom thoshtë, 70 gjithë, do më dënujnë 5.000 euro, në që fëse unë nuk di i shqipë. Po që ditesha, dhe këtë po e motivojnë parti politike, po e motivojnë një pjesë një shoqërie civile që punon për qarqe të huaja. Se, në qofë se nuk dinë maqedonisht, do të dënohet ingrata, apo ingrata me 5.000 euro. Ne,
duhet bën punën tonë. Kjo shpjegojmë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë që gjuha është shqipe. Nuk është ashtu siç nuk është maqedonishtja obligim, s'ka qenë obligim për nënën time dhe ajo vdiq edhe nuk e diti asnjë fjalë maqedonisht dhe kërkush nuk e dënoi. Por sigurisht ai në për institucione, gjuha shqipe është gjuhë zyrtare dhe të kërkohet që të dihet. Dhe ai që do të komunikoj dhe ai që do të shërbej institucionit, sigurisht që duhet ta di gjuhën shqipe. Dhe është pak sa interesante. Gjithkund, do thotë, pakicat, apo, ai që është komunitet jo shumic, thot kërkon, po edhe në një farë forme, edhe frigohet pre komunitetit matë math, mos i marrni të drejtë, ose mos i japni të drejtë. Këtu është e kundërt atena. Komuniteti më i madh frigohet prej komunitetit më të vogël. Ne jemi më pak, s'ka nevojë të frigohen, se ne jemi më pak. Nuk jemi ne më shumë që ti pushtojmë atë bëjmë asimilojmë. Është rast unikat. Dhe nuk kam parë që komuniteti më i madh të frigohet atij të voglit. Po edhe një kryetari komunës nga partia koalicionit, dhe shë të lëshoj pres konferencën pse gazetari dhe ministri fleshtin, dhe tha, dhe kjo këtë janë një ambient negativ. Kryetar, di dilema. Një në lidhet pikrish me përdorim në gjurë, ligjin e di edhe është gogja ekstenziv, uroj që edhe procedura në Komision në Venecijës, se edhe eventualisht para gjyqit kushtetus të kaloj. Venecija nuk ka të bëj me ligje unë jam i bindur se ajo është në suazat të kushtetuar. Ajo shqyrton, a ka kundërshtime me kartën? Ajo është ekstenzive? Jo, nuk kam dilema se ajo do të kalon. Për gjyqësorin e edhim se ka bërë të ne do ekskurzione në të kalumen, është për i gjyqit kushtetuar, se tu mund pritet çdo eksperiment. Mendoj, a jeni të pregatisht të si shumit, eventualisht të bëhet edhe në ndryshim edhe kushtetuar, se tash kjo është e drejtë që sipas nesh burona e premaverës së Stokrit, e ne dim gjithë ligjin. Mundet ka disa defekte, ato rregullohen. Po kryesoria ka një gatishmëri që ai ligj të implementohet pavarësisht justifikime, të cilat ne jemi mësuar të përdorim, do të përdorim, pa ato do të kalojnë. Po pikërisht këto e kam me datë, a keni mendu se Maqedonia nuk mund të jetë në fazë demokratizimi serios edhe paqësor pa si të them demokratizimin e palës politike Maqedonas. Tash ne e shohim se opozita më të kollajshme e ka të sulmoj ligjin e gjuhëve, marrëveshjen e Prespës me qëllim të bildonë atë rejtingun e vet politik, po a ka ndonjë konsenzus të shqiptare që të vendohet dije subjekte politike Maqedonas se ajo fazë kur ato mund të fliqin çka duan lidhur me drejtat burimore tona, se si pas me ajo drejte e përdorimit gjuhës ashtu si është në ligj, është drejt burimore, nuk e nënçmon drejtën e askujt tjetër, që të fillojnë pak të jenë matë kujdeshëm, si që mendoj se edhe pala shqiptare do të jetë shumë e kujdeshme me aprovimin e këti ligjin, këtë atmosferë, ku njerë, edhe unë i kam pa ato pleqë frigohen, se do të dëbojnë, më ketë shumë triumfalizm, po të thjeshtë të futet në fazën e implementimit ligjit, po gjithësësi të vëndohet me dije, të vëndohet me dije subjekte politike maqedonase, se nuk do të falen bildimi i karjerave politike në këtë çështje, e pas të prenesh qytetarëve shqiptar të kërkohet që të tregojmë si të mirë kuptim, se dikush e ka pas momentin asisoj, se ne nuk mund të tash realisht shekullin 21 të pranojmë në nënçmim të një drejtë tonë, një gjuhë tonë, e tash në basa saj vetëm për shkak të verdiktit në qytetari, ta pranojmë se ajo është normale, se ajo nuk është normale. Po, a keni në një ide ose në një mendim se si do të bëhet e pacifizimi i asaj palës tjetër, se realisht Maqedonia, nëse do në tyne në integrimet europiane, do tyne si një shoqëri e qetë, e si shoqëri e hapura, jo shoqëri ku dukush tenton
një pjesë të shoqërisë ta tregon si pronare, ndërsa tjerët janë si nështrues, edhe e dyta, e pritarendit, është lidhur me gjyqësorin. Ne si qytetar, pavarësisht procedurave cilat bëhen, kemi interes që gjithë që ato përgjime, ose eventualisht gjithë thyrjet, ligjeve, e korupcione, e krime cilat e mba, të përfundojnë me proces gjyqësor. A keni ndonjë ide, në shumicën, do me thonë, në qeveri, se si mund shkojnë në drejtim që ne si qytetar mos mendojmë se edhe ato teknikali cilat janë këtë ligjë, ne edhim pse ligji u promet 18 muaj, se duhet të negocimi, ishte situata e ndryshme, tash ne flasim për një periudhë para 3 vjet, kur shumicën e kishte qetërkush, edhe nuk mundesh të të bëhen disa zgjedhje ligjore. Pa ka ndonjë verzion i cili ne si qytetar do të na bindë se çdo kush i cili ka bë gabim, ka bë krim, do ta gjej përgjegjësinë. Qoftë ajo brenda prokurorisë speciale, qoftë brenda prokurorisë tregut, edhe dyta, ka pas më qënë iniciativa dhe mendime se ai procesi i vetingut i cili bëhet Shqipëri duhet implementohet e më qënë. Unë di se të BDI-ja nuk ka pas rezistencë, e di edhe të LSTM-es nuk ka pas rezistencë, pa ajo nuk bëhet. Ka pas do tentativa të disa një pjesë e partnerve tonë ndërkomtar që ai proces mos bëhet, por realisht unë mendoj se edhe politikanët nuk mund presin për nesh qytetarve, tash vetëm për shkak të ndryshimeve politike, ne automatikisht kemi besim të ai i njëjti sistem gjyqësor, i cili ishte ai që ne përgjojshim se bishim vendime në bazë instruksioneve politike, dënojshin njerëz kanë vrarë, njerëz janë fate njerëzore janë shkatru. Tash në cilën drejtim do të shkojmë, se kjo është një edhe prej kërkesave edhe të Unionit Evropian, nuk mund të shkojmë në integrime serioze evropiane, nëse ai gjyqësor nuk ndryshon. Nëse miret ajo formula viteve 90-ta ku do të ndroni këto me tjerë, prapë ajo nuk është zgjidhje. Neve na duhet gjyqësor i profesionalizuar, ku njerëzit do të kenë përgjegjësi, sipas me ato duhet më shumë edhe të paguhen, nuk kam dilemë, pra ajo është çështje buxhetore që duhet ta shihni. Po të na sigurohet që ne si qytetarë kemi percepcion se këto gjykatës, ki gjyqësor, këto prokuror e veprojnë në mirën e qytetarëve, ajo në mirën e një grupi politik ose një vërhushje kështu më të vogël. Do të thonë këto dy çështje janë për mua një dilemë se kanë të bëjnë realisht me integrimet euroatlantike. Tjetër çështja është ajo se sa ne si shqiptarë sa do të siguroni ju që në procesin e eurointegrimeve edhe në aspektin kadrovik shqiptarët edhe të përgatiten, po edhe të bëjnë pjesë atyre eurointegrimeve. Jo vetëm nëpërmjet zëvendës kryeministrit, po edhe në përmjet të stafi teknik, sa i stafi teknik i edini se është shumë i madhë. Unë e di se në këto 25-6 vitet e kalume, subjektet politike shqiptare nuk i kanë nënë shumë vëmendje edhe mrenda dikastereve të ndryshme ministrore të ato departamente që janë për eurointegrime që të ketë sistem ngritje profesionalizmi të kuadrëve shqiptarë, po ju keni arrit me një administrat ku numri faktik ka qenë shumë i vogël, ashtu që mundet nuk është mund të mendohet në të kohë edhe për kualitetin. Po mendoj se tash ne nuk kemi zgjedhje. Nuk mund imagjinoj të hynë në Union Evropian, po të hynë vetëm maqedonacit në atë korrespondencën evropiane, ndërsa shqiptarët ngelin një pjesë e komunitetit lokal këtu që është pjesë e Unionit Evropian. Pak më shumë pyetje. Doni të përgjigjeni zot Jameti sepse do doja të bëja një shkëputje të shkurtër apo pas përgjigjes. Duhet me u përgjigjë se nuk du me e zgjasë shumë, sepse tema që e hapi Albirti është një emision i tërë dhe nuk e di a marë ovat. Shumë tema në fakt, shumë që është e janë, që ngërtejnë. Ne kemi pa zhvillime shumë të rëndësishme. Dhe besoj që do kuptohemi se në këto zhvillime është përdur edhe Makiavelli. Ashtu si që u përdur edhe më heret, nësot pragmatizmi me rastin e marveshës përgjimës. Nësot, edhe atëherë, edhe sot, nësot, ka patur një sër takimesh, ka patur një sër këmbimesh, mendimesh me komitetin ndërkombëtar, me parti politike vendore, me opozitar, dhe mendoj që
e tërë kjo veprimtari e arsyeton qëllimin e arritur. Thotë, mjetet që janë përdorë e arsyetojnë qëllimin. Në qofë se nuk bonim hapa veprime mundësit reale kishte që të dështoj i tërë procesi. Kështu që mirë po, gjithmonë në komunikim edhe me faktorët vendor, edhe me komunitetin ndërkombëtar, me Bruxelles, me Washingtonin, më thotë, është menaxhuar, dhe tash, në plotësisht jam dakord, që duhet parë gjyqësia, duhet parë standarde, duhet parë mënyra e futjes së vettingut, edhe në gjyqësi, edhe në terendi, Ministria e Mbrendshme. Por, këto janë zhvillime që na presim jo në të ardhmen e largët, po shumë shumë afër, më thotë, ne duhet hidhemi në veprim. Sot jam me ti, vazhdojmë me zgjedhjet presidenciale, sfide radhës për politikë bërje në këtu, në Maqedoni, kandidatura presidenciale, kandidatura partijake kanë paralajmëruar gati të gjitha partitë. Kryesia e lartë e BDI-së ju ka obliguar ju që të zhvilloni bisedime me partneret e koalicionit dhe me opozitën për profilin e kandidatit për president. Pyetja ime është kjo, ku mbeti kandidati konsensual? A u mbyll ky kapitull apo ende është në loj? Tani, kjo është një temë shumë interesante, për mua që duhet të merren të gjithë klasa e analizve, publicizve, mediumet. Nëse më kujtohet, unë e kam gritur disa herë çështjen se shqiptarët nuk kanë nevojë më shumë se sa dy parti politike. Disa herë kam theksuar, po e kam parë që nuk ka zënë aq vend, për shembull, në debate, në aq qëndron as qëndron. Dhe unë dua, për shembull, që ai elektorat, ata njerëz që mua më kanë mbështet, apo edhe nuk më kanë mbështet që 18 vite, sot 18 vite gati edhe pak vite bëhet një çerek shekulli që unë jam në politikën legale. Dhe unë dua që ata njerëz të dinë se çka mendoj unë. Dhe unë kam thonë, shqiptarët nuk kanë nevojë më shumë se dy parti politike. Tre parti politike i dobësojnë shqiptarët, nuk i bëjnë transition shqiptarët. Dy parti politike e shëndoshin jetën politike të shqiptarët, sepse do ketë një garë goxha të fortë mes dy partive politike, do rrisin edhe cilësi, do ketë edhe vlera. Për të dalë tek presidenti konsensual, pyetja e juaj. Mirë, por e kam parë se nuk zë kjo çështje shumë vend në për debate, në për a qëndron, a s'qëndron. Tani çdo kujt i kujtohet bën një lëvizje, bën një parti. Secili i merr 1000, i merr 2000, i merr 5000 vota, i merr 10000 vota. Sepse aq jemi na. Me të njohshëm, me jo një herë kam thënë, një dasë me bon, katu, dy dasë me në katu me i bo, i përqa krushit. Kjep krush ma pak. Ne jemi përpjekt më zbën politika emocionale. Dhe ka vite që e kemi ngritur qëshjen e një presidentit të marveshëm me parti politike Macedone. Unë këtë temë kam hapur që me Branko Cervenkoskin, kur ka qënë kryeministër, dhe tani hyri në garë për president. Dhe i kam thënë që ne do të kultivojmë dhe të kryojmë një frynë
së paku të pari e vëndit, ta zgjedhim bashkë. Unë e di si shqiptar që po të garoj një shqiptar për president, akoma ka ngarkesa, akoma ka paragjykime nga bashkëqytetarët e mi Maqedonës. Po të dakordohemi për një figur të pranushme, Maqedone, të shqiptar. Nuk e ka hedhë poshtë si ide. Para 5 vitesh, pavarësisht që unë isha në koalicion me Vëmëron, jam ullë para me Nikola Gruevski, dhe kam shtruar si teja. Kam thënë, zëtëni, dhe t'i bëmë disa hapa. Hajtë të dakordohemi për një figurë që na mund të na afrojë palët. Pash, për mos me qenë shu enigmatike kjo, as për ju, as për opinionin, aso kohë i kam propozuar profesor Popovski, Vlado Popovski. O thot, një njeri i cili e shifra që mund të dalë edhe vetë në fushat të shqiptarë dhe tullet bisedoj dhe edhe për historinë shqiptare, edhe për Bajram Curin, edhe për Hasan Prishtinin, po edhe për lidhjen e Prizrenit, po edhe për të drejtat e shqiptarëve, për padrejtësi që ju anë bërë shqiptarëve, si prej sistemit Jugoslav, ashtu edhe prej vazalve këtu vendorë që kanë qënë antishqiptarë që janë prodhu në Beograd. Dhe thot, kishte mundësi që për profesor Nikola Popovski, Vlado Popovski, të solidarizohen njërëzit. Nuk ka rritën, nuk e para pëlqenin ata, përshka të bindjeve të ti. Atëherë kam folë me Zoran Zaevin. Më thëmë, pavarësisht jo me edhe Nikolos i kam thënë, sepse unë nuk bëj politika me standartet dyfishta, asë nuk të veproj para pashpinë. Dhe unë, sa herë që jam takuar, unë nuk kam shku të mërë lejet i Nikola Gruevskit për të taku Zoran Zaevin. Asë nuk mërë lejet për Zoran Zaevit kër jam taku me Nikola Gruevskit. Unë jam autonom në politikat e mija, dhe unë s'kam hipoteka. Ase dhe të përgjimet nuk kam hipoteka, se po të kisha, nuk isha këtu në studio me ju. Moti të ishë në avullu, se t'i nëzirin ato disketa. Edhe i kam ofru, Zoran, i këmë thonë, me ndoni, dhe më bërë një serozit, se unë jemi gaqëm të një partneritet në koalicion për një zizje të pranushme edhe për ne. Më ka thonë mirë dhe nuk më kthej përgjigje dhe doli me Pendarovski, si e kishte e mëna i profesore. Mirë po, unë nuk mund të mbështetja një kandidatur që dilte nga kongresi i LSDM-s dhe që e promovoj LSDM-ja. Sepse ishte i pa dakorduar me bashkimin demokratik për integrim. Dhe atëherë ne bëhëm zgjidhjen tjetër dhe ju drejtuam qytetarëve. Ju vendosni, por ne nuk jemi të gatshëm të pranojmë një proces i cili nuk është në vullnetin tonë. Por ju vendosni vetë. Ne nuk dolem asë me bojkote asë me. Por le të vendosin qytetarët. Unë si parti politike jemi i pa knaqur dhe abstenojnë nga ky proces. Dhe tani, ka të tilë që thonë, e pa, BDI-ja e bëri Ivanovin, ju se bëri BDI-ja, se BDI-ve nuk mund të vëton të Aspendarovskin, ishte i imponuar. Mirë po, ne nuk hoqëm dorë nga parimi, edhe sot, ne qëndrojmë të ky parim, por parim, ku të ketë reciprocitet dhe të ketë respekt të ndërsil. Unë nuk mund të votoj një kandidat që votohet në kongresin e LSDM-s. Dhe, sepse nuk maduron elektoratit, dalin me deklarata, ne do mbajmë kongresin, do i caktojmë kandidatin, tani do i ftojmë partit politike.
po unë darsën të huj nuk shkoj. Asë në darsën pa thirë nuk shkoj. Dhe këto levizje që u bën nga LSDM-ja të papërgjeshme, nga disa antarë të ullëheqës, më thotë, mua më vendosën një situatë pa them me shpatulla për muri, për elektoratit tim, për bashkëdrejtuesve, po deri dje na akuzonin për pateritë të vëmëros. Sot tani na akuzojnë për bisht të LSDM-së. Ne as pateritës kemi qenë, as bisht nuk jemi, as nuk bohemi. As kemi qenë pateritës, as nuk bohemi pateritës e dikun. Aba. Dhe është bërë një analizë goqa e thellë, dhe ne vendosëm që dhe dalim me kandidatonin. Sigurisht që është bërë një takim pas këti vendimi, mes meje dhe Zoranit, me qka ishte mjaft transparent, dhe tha që ato veprime që i kanë bërë disa njerës nga ana ime, realisht edhe unë do të isha në vendin tonë me irritonin. Po, a ka hapsirë për dialogu, për të aparë vendimin e juj. Dhe tani, unë mendoj që çdo vullnet ka dhe një shtek. BD-ja do e thirë mbledhjen e radhës, do analizoj, por as pateris as bisht. Dhe tulemi, dakorduhemi për kandidat të pranushëm, me 100% dakordësi, nuk ka, po edhe gjitha partit me i thirë, edhe aty nuk ka dakordësi, po partit që kanë legitimitetin dhe shumicën e elektoratit, dhe këtu desha dalë tek partit politike shqiptare që thashë, që hapa fillimisht me 2-3 ma shumë parti. Ta shumë për dalë dhe bëjë thirri, hajde ulemi, sepse deri dje thoshën që, palja, me di tani se thirë tryezën e partive politike. Lere unë që se kam radhën e ka për dëshëja për ta thirë, po u bom rezil tani me atë tryezën e partive politike. Nuk thot populli kotë, mësë ullën tryezë me thmijë se të stërpikin. Pa e murë vesh gjithë bota tani dhe u bom gazi botës, të gjithë kancelarit e Evropës e të botës më erdhën në selinë e bashkimit demokratik për integrim, që nëmë kemi bonë në Tiranë që kemi nëshkru marveshje me Shqipërinë. Po ju e dini që nëmë u bonë në Macedoni, Ivanovi, pa jo se nëshkru ligjin e gjusë, ajo është platforma e Tiranës. Unë nuk e bëjë këtë se është platforma e Tiranës. Ajo marveshje është nëshkruar në Aleksandr Palasë. Jemi dhe akordu gjithë, besa nuk erdi dhe nga kushzun hajtë të nga garantoj e dirama. E futëm në flakë, kotë se kotë edhe e dirama në tani. Dhe ta shumë dalë, që do ullëm do bisedoj edhe me parti politike shqiptare. Dali në mbrëmje, unë i kam edhe ca vjetë, po i kam edhe një 38 që merën me aktivitetë. Unë nuk jam kryu prej mediumeve të politikanë. Unë jam kryu, mos e tepruj, për mes grykës pushkës. Dhe tani me bo hajgare politikanë shqiptarë me mu, se dikush mu më ka qitë prej sistemi, nuk më përfil LSDM-ja, nuk më përfil vëmëroja e kudi që qka. Edhe unë i kom do kufi. Të durimit, mos ma të ujnë mullar, në vend që të përgjigjëm, po mirë, hajde ullemi. Alba, po me ofendime nga ma të rëndat. Alba, kështu që e përishën atë atmosferë për të ullë edhe për besedu për një zgjidhje të përbashkët, unë nuk jam për të bë akrobacione, as patriotike, as politike. Shqiptarë në këtë vënd,
akoma nuk ka rrethana të fitoj për president. Por ama, a mund prish punë? Prish fund që që këmë e të dhe e fut vëndin në kriz që nuk e di kokën ku e ka. Se ne, në këtë situatë, me dalë me kandidat, tu ka kriz presidenciali kriot. Ha, dumi ne të kriojmë kriz. Po jo, mon. Po të kishëm qenë ne të tilë të papjekur e të padurushëm. Po si shëna rritë këto që janë rritë sot këto suksese. Po të këshëm vepru një me kokat flak e tym. Si shëna rritë këto rezultate. Po jemi përpjek. Me mirë kuptim, me durim, bindim edhe palën tjetër, nanën tjetër, fqinjët, edhe ata ti kemi në proces. Adhë. Shtu që tema është e hapur, do bisedohet, do negociohet, nuk jam për të vepru asë përpunu në eufori, asë me gjakë në zëci, por letë le reflektojnë palët, si flasin dhe qka deklarojnë, fjalla e jonë ka peshë. Dhe përgjithësi një kokësisht. Ka përgjithësi. Dhe fjala e dalë nga goja vret ma shumë se plumbi. Duhet shumë kujdeshëm me qenë të gjithë në këtë drejtim. Nëse duham komunikime e bashkëpunim. Ka hapësir për mendu, ka hapësir me tetin nëse nuk gaboj duhet të shpallën zgjedhje, diku në mars caktohet kandidaturat. Dëgjojmë edhe analistët, zoti Ibrahim, kishë që dhe qka zoti Emir? Mini dështim. Po mirë, tash... Vetëm pytje sa më të shkurta i lutëm, sepse për hirtë kohës. Po kjo zgjedhje presidenciale, gjithësësi që është një proces i cili sfidë e radhës edhe për partijin e zotit Tameti, sepse këta janë 2-3 cikle zgjedhore që po balafaqohen me këtë problem dhe ndeshat jem pak më kritik zotit Tameti për ta bëvë debatin pak më interesant, sepse kjo është një shikim i ju i brendshëm dhe mjaftë racional. Gjdo lider politik do të rezonon të kështu në sikur ju, mi po ne nga jashtë mendoj e shofim pak më ndryshe për këtë proces dhe mendojmë që bashkimi demokratik për integrim ka qëndasht të korrigjohet, të reflekton nga rrugtimi deri tanishëm, sepse rasti i Ivanovit në dha mësim shumë neve, edhe si parti, edhe si popull, edhe si publik, që të zgjedhim do shta një metodologi tjetër. Tash, ju mirë me drejtë të thoni që po dalim me një kandidat shqiptar, kush do ta mbështetës të këte, dhe ashtu është ajo. Po në anën tjetër, neve po në ndodhin disa procese të tjera të cilat kam përshqipin sikur nuk i kemi në kontrolë gjithmonë, dhe fjallin e kam duhet jem shumë ma konkret dhe ma i drejt për drejt dhe shumë i sinqert me juve, se po, është e vërtet se ne nuk po arrim të, po në anën tjetër, me elektoratin shqiptar, me një pjesë të shqiptarve, po menagjon një parti politike Maqedonase. Dhe në këtë rast, mendoj që përgjësia për këtë avarit, themi, elektorale, politike, BNB ju, si politik, në pushtet, edhe një 20% është partit opozitare, për asyse dhe ta kanë përgjësi në ofrimin alternativave. Dhe mu të them drejten si qytetari thjesht, më dhem këtu mas shumëti, sa bashkimi demokratik për integrim ka strategji, sa ka vullnet, sa ka gatishmëri që ta frenon këtë proces të degradimit, të ndërhyrjes, të penetrimit të partive Maqedonë të elektoratit shqiptarë, për asy se ne shofim tendenca, i ledzojmë në mesreshtash edhe prirjet e tyre që ata nga dalë të negocojnë me individ shqiptare, jo me subjekte shqiptare, dhe më thonë ata kanë ashtu dëshirë dhe ka edhe individ shqiptarë që e kapin këtë, binë këto. Andaj, mendoj që është një betej, do shtësha e radhës e juja që
këtë proces ta stabilizoni dhe njerëzve t'ju jepni një rehati për arsye se ne po shohim që ajo që ndodhi në zgjedhjet e kaluara konkretisht mos të përsëritemi. Pra, domethënë, kjo ishte ajo që më interesonte më tepër, mes si e mendon ju si lider dhe partia? Ndoshta vetëm ta plotësoj pak, edhe pse kjo është vërtet një problem i cilin duhet të diskutohet. Për mua është dilema më e madhe pse LSDM-a e cila paraqitë shumë konstruktive dhe nuk e kanë fshehë, domethënë atë si them entuziazmin në bashkëpunim me BD-n. Dhe tani për një herësh u tërhoqën, hapën konkurs për kryetar, me çka në këtë rast ndoshta edhe është më e dukshme ai përjashtimi, më e dukshme është përjashtimi për të cilin folët pak më parë, më thonë pse partnerët nuk kanë dashur të mirën vesh, para praktisht, po kanë thonë, ja, ky është kandidat, tani ju përkrani. Dhe nga perspektiva e partisë politike, edhe unë e kuptoj. Mirë po, për mua është dilema pse, për mua është habi në fakt, pse LSDM-ja kështu veproi tani, se unë se kam prit një sjellje të tillë, kur kishte bindje bile se pas zgjedhjeve lokale, se BD-ja dhe LSDM-ja mund të shkojnë edhe bashkarisht në zgjedhje. Bile edhe në zgjedhje kështu partijake, parlamentare, elene më për kryetar shtetit. Nga tash nuk e di sa mund të jeni të hapën, sepse ende nuk ka përfunduar kjo temë. Ju thatë se ka shansa që partnerit do të reterojë dhe të kthehet në tavolinë e bisedimeve. Po ju si e shihni këtë problem dhe këtë që e tha Emini mendoj se është temë shumë relevante. Vetëm me kështu shtu edhe një aspekt tjetër. A e keni analizuar pas zgjedhjeve parlamentare, lokale ndoshta jo as shumë, po parlamentare, sepse një pjesë mjaft e madhe elektorat shqiptar nuk votoi para asnjë parti shqiptare, jo për BD-n, po para asnjë parti shqiptare, dhe tani e shohim nga disa anketa se përqindja e shqiptarëve cilët e përkrahin LSDM-n është e barabartë me përqindjen e cila e përkrah edhe partinë tuaj. Si e shihni ju këtë proces dhe a do të përpiqeni ta ndryshoni apo do të gjeni ndonjë mënyrë që nëpërmjet bashkëpunim me LSDM në këtë rast ta relativizoni këtë humbje për partinë tuaj si forcë politike? Nuk ka humbur Bashkimin Demokratik për Integrim. Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas një elektorat prej 120, ky ka qenë elektorati stabil i Bashkimit Demokratik, 120.000. 150.000 kanë qenë në 2014, më zgaboj, 2014, duket 150.000. Në zgjedhje, ne vërtet humbëm numerikisht. Nuk i kishëm 19 deputet, po i morëm 10. Por nuk i fituan as të tjerët. Dësot, ato avullun ato deputet. Nuk, dhe po të marrish, të bësh analizë, vota shqiptare, që kanë votu për parti shqiptare, dhe kjo është me analizë, me studim, thot, të njëtat vota shqiptarët i kanë. Votat që kanë shku të LSDM-ja, jënë vota që nuk kanë dalë, asë njëherë dhe dalin në atë moment. Do thot, në atë cikël zedhor, ato vota kanë dalë në si përfaqë. Mendoj që ka disa arsye për këtë. E para, më thotë u bë një propagandë duke i shfrytzu gabimet e VMRO-s, i u irritun shqiptarët. E para. E dyta,
Zoroni doli guximshëm me disa projekte. Qa ka tha? Për letë mësot, shtip edhe në strumic. Qa? Për fëmit e mi do shkojnë, mësojnë edhe shtip. Këto ishën deklarata gogjat të guximshme, mirë po tani ku erdhë puna në praktik, sigurisht që aty ndryshe tani... Do në thoni se ka presione. Shive, nuk ka qenë e letë të arrish ligjin e gjuhës, po këta në qashje që do më rëndësi është që ka pas vullnet mirë, është mbyllë si duhet procesi, kujtimet do i bojmë më vonë. Le që kuen 20 vite mas, atëherë kujtimet le t'i bojmë edhe partit, edhe udhecat, edhe negociatat si kanë shku e si kanë shku. Nuk është sot të ne të bojmë kujtimet që a kemi bërë para një vjeti e që a kemi bërë para dy vjetësh. Sepse mund të rezikujmë edhe procese. Edhe në bajmë përgjësi për këto punë. Në thot, shqiptarët kanë humë si pasoje për qarjes me zve. Këmu më dhemë, dhe deklarata ime e parë ka qënë, pas përfundimit të numërimit të votave, unë nuk më gëzon fitore e bashkimit demokratik, sepse kanë humë për shqiptarët. Nën mandate kanë humë shqiptarët. Duke i parcializu në 5 parti, 6 parti sa ishën në garë. A këtë da? Dhe kënë mu nuk më shqetson, se ka shqiptarë që votojnë, ka shqiptarë që janë antarësu në LSDM. Unë ua këmë thonë që, mos i jep një shumë në këtë drejtim, se nuk është e mija. Nuk është e mija, nuk është e shëndechme për vendin, akoma nuk janë në rrethanat që ne të kryojmë të parti politike qytetare. Por koha do vi, në thot që në këtë vënd, në thot të instalohet qytetaria. Po kur do instalohet? Do instalohet kur të zbatohet me përpikmëri, ligji me përdorimin e gjuhës, përfaqësimi i drejtë, se cili tani veten zot në shtëpi të vetë, mos e pengoj shqiptari Macedonin, Macedoni mos e pengoj shqiptarin, as gjua shqipe atë, as gjua Macedone atë, as kultura e jonë atë, as e atyre neve, thot, dhe këtu, tani, problematikat dhe temën, dhe jenë, cilat dhe jenë, sundimi i ligjit. Thot, ne sot më do nuk flasim dhe nuk do parashtroj në platformën e vetë që do përgatis bashkimin demokratik për integrim për 20 vitet e ashme, gjuha, kultura, arsimi, flamuri, jënë temat të mbyllura këta, cilat do jenë tash politika që do ndërtoj bashkimit demokratik për integrim për 20 vitet e ashme. Sundimin e ligjit, ambientin, a shirum, sa smundje ka që shkaktohen prej ambientit që e kemi bërë zdiqata që atë themë. Alma, cilësia në arsim, tre universitete shqiptarët kanë në Republikën e Macedonisë. Dy shtetërore dhe një privato publik që është gati edhe gjysë shtetëror. Universiteti e Evropës Juglindore, sepse shteti participon me zdisa mjete. Po aty na duhet cilësia. Po na duhet cilësia në infrastrukturë. Po na duhet cilësia në shëndetësi, shërbime. Cilësore, shërbime cilësore në administratë publike e shtetërore. Si do hymë në Evropë në e? Do hymë me këtë infrastrukturë? Jo. Do hymë me këto cilësi që i kemi shërbime në për spitale? Jo. Në Evropë hymë me cilësi. Kjo do jetë përcaktimi që ne do për politikat e ashme që do i ndërtojmë. Dhe tash, këto temat e më dha unë bjurë, unë kam folë me Zoroni. Unë thonë ti, mos keqa merë është tash me marveshjet prespës, as Tohrit, as të... Kryeministri vendit tash duhet të bëj agjendë ekonomike. Dhe zgjedhje nuk do kejë, sepse
Po tjetë për BDI, sot zgjedhje me pas, për mu është ma mirë. Por unë nuk shohë interesin e BDI-së edhe të partisë, unë shohë interesin e qytetarëve. Ky vend ka nevojë të zbatoj këto marrëveshje, që jonë të antarësohet në NATO, të krijohet besim të qytetarët, nuk është punë e vogël NATO. Ke prodhu stabilitet në vend, në rajon dhe në Europë. Shumë punë e madhe, unë shkjo. Ke kriju besim të investitorët, vendorë dhe të huaj. Shumë punë e madhe është kjo. Me ligjin për gjuhët, ke stabilizu vëndin, sepse ky ardhmëria këtij vendi varet nga marrëdhëniet mes dy etnive të mëdha, maqedonëve dhe shqiptarëve. Dhe ligji për gjuhën i relakson shqiptarët. Zotë Jameti, mos të kthehemi te ligji për gjuhët, sepse po jemi edhe po lidhen te lidhet, ja sigurisht që janë të lidhura, por ta ndëgjojmë edhe zotin. Ndërlidhen dhe lidhen me kandidatin konsensual, çka logjik. Më intereson gjatë bisedave që eventualisht do t'i zhvilloni, a do t'i mirëni parasysh vetëm qëndrimet individuale të uja, ose edhe dëshirën edhe interesin, vullnete e shqiptarve, a këne bëho anketa, cilët kandidat eventualisht prej asaj pale mund t'kallojnë, që mos në imponohet, se prej panvarsimit, shqiptarët e kanë zgjedhë kryetarin, preveç ciklit fundit, ku me mos pjesmarje e zgjodhim kryetarin. Edhe unë e kuptoj nevojen që zgjidhet një person që jo vetëm partijet politike u përqen, po të tjeti pranushëm edhe për qytetarët. Se këtë aktualin nuk e kini vetëm ju, animositet, për kanë, mendoj se gjithë qytetarë shqiptarë kanë problem, kanë problem me këtë aktualin, a kini parasysh këtë qështje, dhe dyta është, unë e kuptoj se në momentin kër kini hynë pushtet, a kër ka fillu përfasimi adekuat, ka qenë një qështje praktike e mbushjes dikastereve, se s'ka pas njerës. Po, a mendoni se në fazën e arshme, cilën nënkupton evropeizim, sundimi ligjit, administrate efektive, do duhet filoni pak edhe me kualitetin e kuadrëve cilët neve në qytetarë në ofrohen, pak edhe aty pak të ketë ma shumë kujdes, se mendoj se një prej, edhe një prej argumenteve cilët eventualisht në i pale cilët sulmon të votu si shqiptarë, mund qëtë edhe kjo. A do të afroheni edhe ju, qytetarëve, ti afroheni ose do të prit një vetëm qytetarët të afrojnë juve si subjekte politike, se konkurenca është konkurenca, nuk vlenë e vetëm për ekonominë, e vlenë të përfundoj me pyqe e tretë, edhe lufta ma afagjate, në botë është lufta për resurse. A keni plan që në periudën e arshme, keni një strategi pak ma, unë e kuptoj NATO, Unioni Evropian, ishë në qështje madhore, aty s'kishte dilema, as kompromis. Po ne ta shëshofim, se për ne këto qështje, nuk i ekskludoj gjuhën, se gjuhë është fundamentale, edhe ato teori që nuk ka nevoj për gjuhë, po ka për zhvillu ato teori që qesharake. Pa, menoni tash se në fazën e arshme është nevojshme që kjo shpendarje e resurseve pare se përmenda decentralizimin fiskal, jo, dini se ka ngeca, jo, pa edhe zhvillime rajonar, janë qështje që për shqiptarët kanë rëndësi jetike, edhe ato gjithësi se në atë fazën e relaksimit në mardhanjeve ndërëtnike mund eventualisht të përdoren edhe kontra jush me qëllim që t'i afrojnë ato cilët që i keni pas si bas sigur t'ka ato 120.000. Mendoj se është konstruktive pyqe. Albert, të gjitha këta kanë bëjnë me standartet europianë. Në thotë, tu fillu prej ambientit, decentralizimit, sigurisht që një kemi pas dalime me vëmëronë, po përqate edhe dështoj si projekt, një kemi alternativë, përveç se ti përmbushim këto standarde, që nga decentralizimi, deri tek vetingu në gjysi edhe në polici. Këta e në kapitu që do hapen dhe mërë në ditës edhe nuk bëhen. Po, hapë pas hapi dhe mund të zgjazë në qershor filloj negociatat, po andarësimi sigurisht mund zgjas 5 deri në 10 vjet derisa ti përmbushish
të gjitha kriteret. Të gjitha kriteret. Dhe tani më është përgjegjësia jona. Në që se ne përshpejtojmë dhe i përmbushim standartet, tek decentralizimi, ti duhet të vendosish për shembull decentralizimi fiskal, standard europian. Mirë po, edhe ani ka dallime, Gjermania, thotë sa e ka 50% për shembull e ndalet për rajonin, 50 shkon në qendër. Ose Franca, duhet të shifet cili është ma e prafërta dhe e pranushme për bashkimin europian. Nuk kemi, s'mundi shmangemi, edhe nuk mundemi t'i zvarrisim ne këto çështje. Dhe ka grupe pune, dhe që janë në kuadër të zëvendës kryeministrit për eurointegrime, ekspert të fushave, që duhet i parafrojnë ligjet me të bashkimit të Europian. Në gjitha fusha që ju i përmendëm, mos u hynë në detaje, tash. Ska shpomje. Dhe pyetjen e dytë, zotë Jameti, që nuk u përgjigjet, ishte që të mos përsëritet në zgjedhjet presidenciale Ivanovi i dytë. Po, shikoj. Sigurisht që anketime do të mbështesni kandidatin e koalicionit apo bisedime do ketë. Tash përsëri do të diskutohet në Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse ne kemi dalë me qendrim. Kemi thënë që do të dalim me kandidatonin, por ne nuk kemi caktuar akoma kandidat. Do shohim se si do rrjedhin ngjarjet në të ardhmen. Nëse ka vullnet, ka edhe shtek. Nëse s'ka vullnet, s'ka edhe shtek. Sigurisht. Zotë Jameti, do doja që i parashtruja një... Jo, në regullë është. Përndoj, pyqe kemi një panur, po tash koha që është... Koha nuk është që në aprenton, edhe disa minuta deri në përfundim të debatit. Para se të dilja pak një 2-3 pyetje për Kosovën, do desha vetëm shkurt në përgjigjeni a ka apo nuk ka kriz në koalicionin BDI-LSDM bas gjithë këtyre zhvillimeve që i përmendëm në fillim. Jo, kriz nuk ka brenda koalicionit, ka dalime brenda koalicionit, po zdo të thot që ka kriz. Thot koalicioni legjitime është të pyë, zotë Jameti. Sigurisht, po, kur ka kriz, kriza ka përmbajtje tjetër, ka atmosferë tjetër, këtu ka dalime. O, ka folë një, dy, tre, i lesë dë mësë, kem kandidat tonë, nëse do në përkra BDI, a le të urnoj shpinë tonë. Unë nuk shëtë ashtu. Edhe kam dalë në kandidat të kjo. Kjo nuk shëtë tonë krizë. Po pëse ata e bënë këtë? Kjo më... Pa dhe ku që janë fotë këtë. Farë do bje shofin? Lutëm se s'kemi poshëm. Shve, u mendoj që të gjithë nuk janë të ndartuar njësoj. Dhe të ti flet me Zoran Zaevi, më thot, flet kresisht ndryshe. Përpichet, a ka me për në shtetë? Sepse këto janë hapa që nuk janë të mirë, që i kanë bërë njërëzit e mi, i kanë bërë, po nuk janë në përputhje me politikat që jemi përcaktuni. A, më thot, shu që, me dhe të unë ka që i kanë fullë, në po. Mirë, këtu ka shumë që është që edhe për punën e ministrave, por realisht nuk kemi shumë kohë, do desha pak të përqendrohem. Ju keni kontribuar jashtë zakonisht shumë edhe për pjesën jashtë Maqedonisë, do më thanë, edhe për Kosovën një kohë të gjatë, prandaj e kam për borë shtu pyës për negociatat Serbi-Kosovë. A mund të prodhojnë do një zgjidhje kompromisi? Duke marë për shembul Macedonin e veriu tashmë me përmbyllja në kontesteve të më vasi që ishte puna e emrit me palën greke. A mund të arrihet një kompromis me Serbisë dhe Kosovës dhe cili është aji kompromis? Me ndarje teritoresh, me shkombin teritoresh? Kjo është një temë shumë ndishme, por... Që do zgjidhje, sigurisht. Asmërit shekullore dojtë marrin fund. Jo njëherë
është thonë praktikën që ushtruan francezët dhe gjermanët para 60 vitesh, që ullën dhe zgjatën dorën e pajtimit, se mbjen disa herë përsëritën, sepse temat janë të ndryshme në rajonin tonë dhe më duhet i kujtoj qytetarët, më duhet i kujtoj shqiptarët. Për Alzas-Lorenin janë vrarë 14.000 fëmijë francezë. Dhe sot Franca dhe Gjermania janë flamurtare dhe barcet më të mëdhej të bashkimit të Europian, që janë shëndruar në ideal të 400.000 milion europianëve. Apo. Ne hasmërit më dha kemi pas me Serbinë, po kemi pas edhe me bashkëqytetarët tanë. Pa ku do shkonim ne në qofë se hakmarje pas hakmarje? Një hakmarje ma shumë, nuk është një fitore ma shumë. Dhe problemi Kosovë-Serbi kërkon zgjidhje. Problemi Prishtinë-Beograd duhet në mbyllet, sepse Kosova duhet të antarësohet në organizatën e kombeve të bashkuara, në pojnë mekanizma tjerë ndërkombëtare. A është problemi letë? Nuk është problemi letë, po para atë janë bushtetasit që të marrin vendime të mëdha, vendime të rëndësishme, me përgjegjësi. Por, fundi, Kosova është edhe projekt ndërkombëtar. Kosova e vetme nuk mund të jetë në këtë rrugë. Kjo çështje mbyllet bashkë me komunitetin ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. Ta janë tre shtyllat dhe Kosova edhe Serbia. Ta janë që duhet të dakordohen. Cili si pas jush mund të jetë kompromisi, zotë jam e ti? Shive, për dirisa nuk ka një platformë në tavolinë, ku mund të flasë tash, sepse unë nuk jam analist, asë nuk jam publicist. Njo, si mirë jeni, rëthanave dhe zhvillimeve atje. Po, aqë më tepër tani, kur kemi dhe presidentin dhe kryeministrin, po janë të ndarë në qëndrime. Nuk e ke të shkruar një platformë, nuk mund të flasësh asë për korrigjim, asë për ndryshim territori, mund të flasësh sepse nuk e di na është pikëspari. Sepse tani o bo atë që zhurë me mëdhe në Kosovë ndryshohen kufit dhe janë da në bloqe. Do jënë për ndryshim kufish, do jënë për mos ndryshim kufish. Cilin blok ju më bështes një zotë jam? Por nuk ka platformë. Unë nuk më bështes asë një orin asë tjetërin dirisa se shof platformën. Ka ndryshim kufish, unë du të shof si është taj ndryshim i kufidet. Në thotë, akoma nuk ka platformë në tavolinë. Dhe ne do mbështesim zgjidhjen që do e bojnë autoritetet në Kosovë. Kryeministër, kryetar kuvendi, president i shtetit, edhe partit politike, edhe në opozitë që janë. Kosova është edhe atyre. Fatet e Kosovës duhet vendosin edhe ata, që të mos e shfrytëzojnë këtë situatë për qëllimet politikave të ditore. Dhe zgjidhje që do arrijeshte mes Prishtinës dhe Beogradit me ndërmjetësimin ndërkombëtar. Tani, sepse e tërë situata këtu edhe është, e ka acaru, e ka ashpërsu debatin deri edhe në degradim më ka shku debatin në Kosovë. A do ketë korrigjim, a s'do ketë korrigjim. Nuk ka të shkruar kur gjo. Ska. Nuk mund të them që jëmë për këtë apo jëmë për atë. Mirë, atëre mendoni se brenda përsa kohë realisht mund të zgjidhet dhe të arrihet një kompromis mes të dyja palëve. Sigurisht në të mirë të stabilitetit të gjithë rajonit. Nësajet të takimeve, bisedave që kam bërë unë, me miqë, që njohin rrethanat, që kam përgjegjësi mbi paqen, stabilitetin, jo vetëm të Europës, po edhe ma gjërë, ky problem domosdoshmërisht të zgjidhet deri në pranverë. Dhe në prëmër.
në sajet asaj që unë kom si informacione prej autoriteteve të ndryshme që kam biseduar, që kam parë, ky është një problem që s'ka kthim pas. Zotja Meti, një pyetje e fundit. Keni thënë se pasi t'i përmbyllni kapitujt për të cilët keni punuar dhe jeni përkushtuar për kaq kohë në jetën politike, siç është marrëveshja e Ohrit dhe antarësimi i vendit në NATO, fitimi i datës për të filluar bisedimet me Bashkimin Evropian, do të largoheni nga politika. Po. Keni thënë. E mbani fjalën? Nuk e mohoj. Kur do largoheni? A do largoheni dhe kur? Shive. Bashkimi Demokratik për Integrim ka hap një kapitull të ri. Do thot për 20 vitet e ardhme. Atë themel, për 20 vitet e ardhme, unë do e vendoj me bashkëpunëtorët ma të afërt dhe ma të vjetër që i kam pasë në Bashkimin Demokratik për Integrim. Dhe atë, ai themel do jetë supet e mia që do dalin gjenerata që do udhëheq atë platformë për 20 vitet e ardhme. Nëse unë nuk kam bërë dhe nuk kam krijuar kuadrë që të qëndrojnë mbi supet e mia, ma mirë, ma të përgatitur, se unë dhe bashkëpunëtorët, unë s'kam bërë asgjë. Pa ma, a i themel nuk bëhet pa mu. Dhe ta është që është kohë, ta fillojmë këtë proces të bashkimit demokratik për 20 vitet e ardhme. Zotja Meti, unë ju falenderoj jarëzakonisht shumë, jam mirë një okëthe. Nëse se kom me vend, dhe të flasim e analizë. Do të kisha pasu dëshirë shumë, po nuk kemi kohë, rash dhe gjithjet, termini i zakon shumë i lajmeve. Unë ju falenderoj shumë që ndatë kohë dhe erdhët në të më dy në argument, sigurisht se do të takohemi, shpresoj edhe në të ardhmen, për të biseduar edhe për temat të tjerat, për ato gjërat të cilët na premtuat se do të realizohen në të ardhmen, nërsa zotin Musliu, zotin Azemi dhe zotin Mehmeti falenderoj gjithashtu që ishin sonte këtu mysafir për balë liderit BDI-së dhe parashtruan çështjet dhe dilemat lidhur me zhvillimet politike aktuale. Ju falenderit. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Menjëherë pas siglës përmbyllëse të argumentit, ju lë në shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës. Qëndroni me ne.